Departamenti Amerikani shtetit e njës listën e 12 personaliteteve më të spikatur në luftën kundër korupcionit në botë me emër e Ardian Dvoranit. Sekretari Amerikani shtetit, Anthony Blinken, në një deklarat zyrtare, në nënvizon se ata që a i quan kampionët antikorupcion, kanë punuar pa u lodhur, shpesh për balë fatkesive të mëdha për të mbrojtur transparentën, për të luftuar korupcionin dhe për të siguruar që të ketë logarithënje në vendet e tyre. Korrupsioni kërcënon sigurinë dhe stabilitetin, pengon rritjen ekonomike, minon demokracinë dhe të drejtat e njeriut, shkatëron besimin në institucionet publike, lehtëson krimin ndërkombëtar dhe dëmton rënd burimet publike dhe private. Administrata e Biden është e vetëdijshme që ne do të jemi të suksesshëm në luftimin e këtyre çështeve, duke punuar me partnerë të përkushtuar duke bashkëpunuar me individ të guximshëm që përkrajnë luftën kundër korrupsionit dhe me vende që punojnë për të përmbushur zotimet e tyre dhe standardeve ndërkombëtare të antikorrupsionit. Kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetet sociale përshëndet vlerësimin duke në nënvizuar se Ardian Dvorani u godit harbutërisht. Vlerësimi i lartë i sekretarit të ri të shtetit për Ardian Dvoranin është një inkurajim i jashtëzakonshëm për të gjithë ata që luftojnë për reformën e drejtësi. Në këtë fazë ka ca me të keqen, ku ka hyrë reforma dhe një reafirmim i angazhimit të SBA-s në luftën për reformën. Presidenti Meta, me të cilin Ardian Dvorani pati përplasjet më të forta, reagoi përmes zëdhënësit, duke thënë se Ramaforma do të ngordhë më 25 prill dhe se 3 milion shpullat e shqiptarve do të shkojnë edhe kundur diplomatve të korruptuar. Ish kreu i emërimeve në drejtësi, Ardian Dvorani është akuzuar shpesh nga meta për pengim të reformës në drejtësi, shkelje të kushtetutës dhe shpërdorim dhe tyre. Madje Dvorani është paditur nga presidenti edhe në prokurorin e posaqme antikorupcion.